vaj në ulirë që vinë në supermarket edhe konsumim gjithë për mëngjes. Nuk është vaj ulirit ashtu, vaj ulirit duhet vaj ulirit organik, pra që tjetë tamam vaj ulirit i freskët, nuk është se duhet të kombinuar me vajrat e tjerë. Po mirë, po tani të burimi nuk dhe marrë shdo ditë, po ideja është ta keshtë mirë. Pra ideja është edhe nuk është se vuat, sepse Shqipëria është një vend i bekuar nga pemët e ulirit. Pa, i kemi shumë të pira. Kështu që nga Verioni i Jug, nuk është është një zonë që nuk ka pemët me tek ulire. Kështu që është një ilaç kryesor, vetëm për zemrën, por dhe për të parandaluar sëmundjet neodegenerative të trurit. Luciano, me që e nisem me hapjen e gojës, që pak a shumë solëm atë atmosferën e gjumit, për të mbyllur, të mbyllim e gjumin, sa duhet të flem, sa është e shëndetshme, që edhe funksionet e organeve tona të jenë mirë? 7 orë deri në 8 orë, sepse me jetesën që sot bëhet, mos fjetja sjell rrezik shumë të madh të sëmundjeve të kujtesës neodegenerative, pra një person që nuk fle është gjithnjë në risk. Një person që nuk fle, është gjithnjë në risk, jo vetëm për sëmundjet kardiovaskulare, por dhe të diabetit. A mësohesh dot nga mungesa e gjumit? Pra, ka shumë njerëz që thonë që shiko, unë jam mësuar të fle 4-5 orë edhe jam në rregull, sepse konsumoj kafe, janë këta njerëz që konsumojnë kafe, konsumojnë pi energjike, në një farë mënyrë ndihen të gjallë, aktiv. Pra, kanë më një energji, po nuk kompensohet dot, janë në risk. Janë në risk, pra mungesa ose reduktimi i orëve të gjumit lidhet dhe me predispozitën e diabetit. Diabeti tipi 2. Pra një person që fle më pak gjumë, ka studime shkencore për këtë. Madje ato folën për disa studime më parë që lidhen që folën për reduktimin e stomakut, për operacionet e tilla. Për këtë është bërë një studim nga Minnesota. Është një klinik Mayo's në Minnesota në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i cili u bën nga më shumë se 7300 personel mjekësor dhe e lidhën një ndër komplikacionet e heqjes ose e zvoglimit të stomakut, sepse ka i dy, ka gastroktomi, ka dhe bypass, e lidhen dhe me vdekjen. Pra, të komplikacionet lidhe dhe vdekja. Ndërsa të gjumi, pra një person që nuk bën orët e gjumit, si që duhet lidhet jo vetëm e smundjet kardiovaskulare, por dhe me diabetin e tipit 2. Dhe këto nuk kompensohen me pjenë.